Four, 12. Two. Atëherë, ja tek jemi, dashur Astrit. Më thatë kemi pak të imta, janë 4 dhi. Unë vi nga qyteti realisht. Por më pëlqejnë shumë, janë shumë bukura dhe duken të shëndetshme. Po dhe ju që i mbani mirë gjithashtu. U keni sjellë ushqim, misër. Po, Ta ta gji, ta gji, ajo i mban. Po, kjo është. E quani ndryshe misën edhe ta gji. Ta gji quhet. Ashtu quhet. Ashtu quhet. Me gjuhën e blegtorisë kjo, sigurisht. Ushqimi për bagëtitë. Është, dhia është e mirë. Është e mirë. Raca e dhive, cila është? Janë të shartuara, është malteze me alpine, janë të shartuara, ka dalë kjo. Malteze me alpine, kam përshtypjen që Kjo është alpine, këto po, dy, ato dhia është bëj kafe është alpine. alpine, duket nga Duket briri. edhe nga briri, bravo. Ndërsa është malteze, e bazarture, e shartuar, të dyja Edhe ajo këto, e më me shartuar, bi, se më me përsëri. bi këto. Por, t'ju pyes tani, në një ide, në një mendim për të shtuar më shumë bagëtitë? Nuk tani për tani jo, se nuk na ndihmon njeri. Siç kemi pësuar të agrume, pësojmë të blegtoria. Po, sepse nuk folën të Shteti, agrumet, nuk folën të nuk na agrumet ndihmon, nuk na- për subvencionet ose ndihmat që duhet merren nga shteti. Nuk na ndihmon njeri. Jemi të thuaj se të A veshur. keni aplikuar për ndonjë projekt në AZHBR për të përfituar Jam subvencione? ofruar, ka kërkuar ndihmë dhe më kanë sorollatur, më kanë jo kaq dylym, jo kaq krer, jo kështu. Këto janë gjëra të Po vogla. flasim këtu për agrumet, për Agrumet ullinjt. Do të ishte sipërfaqe të caktuar e madhe. Po? 5 dylym, a 4 dylym nuk e mbaj mend. Po. Dhe u largova, nuk u munda. E ndërkaq për ullinjt pastaj? Për ullit me mundësi tona, që mundësi kemi vetë. Edhe aty asnjë mbështetje nga Asnjë shteti. lloj gjë, asnjë lloj gjë, asnjë. As bëhet fjalë.